Do me thënë, mandatet do vazhdojmë t'ja japim, por që ujin nuk do kemi 24 Neve orë. jemi me Edi Ramën sa të jetë bota dhe kështu që nuk ndryshojmë. Po mirë, më mirë që jemi me Ramën, por ti duhet të të sjelli Rama ujin 24 orë Se për ka derisa Rama jemi me atë në Ramën. dorë, pastaj ne kemi qenë mizerje fare këtu, unë kam 30 vjet e kjo lagja. Këtu ka qenë që s'ka pas ujë fare. Ne kënaqemi me kaq dhe urojmë të dalë Erion Velia sa më shpejt. Jemi të kënaqur. Po pse, more, se Po s'ju ka dua, sjellë do ta blej, do ta blej ujin, po Erion dali nga vdesësh burgu. për ujë vetëm që Le të dali- vdes vetëm Erioni dali. Edi Rama atje sa të jem unë gjallë, pastaj bëhet ç'të bëhet. E kuptove? Dhe pa ujë qëndroni. O, pa Vetëm ujë fare. Rama të jetë. O, Rama të jetë. Ujë 24 orë nuk kemi, po na vin me orar. Çfarë oraresh ju vinë? Për shembull, në mëngjes vinë orën 5, 5:10 në mëngjes, shpejt. Pas ditë na vinë në drek na vinë orën 12 dhe në darkë në orën 7. A është i mjaftueshëm ky ujë që ju vjen tani në verë? Tani ndoshta s'është i mjaftueshëm, po mundohemi. Ky ujë a është i pastër, i Nuk pi konsumueshëm? una, unë e blej ujin. Po këtë ujin që vjen, për çfarë e konsumon? E konsumoj thjesht për të larë rrobat, e konsumoj të la në një pjatë në një gjë, po jo se është, nuk e pim. Do me thënë, ti pagun edhe faturën e ujit që të vjen, edhe faturën e ujit që blen. Atje isha.